I thonë një fjale vdis pa të të dua. Sa të doja I dashur Fatos të uleshim sonte në një nga ato darkat tona të rralla të viteve të fundit, plot me shijen e ajrit pastruar mes nesh, e t'i kalonim deri vonë në atë revistën tonë të ngjarjeve e të personazheve të ndryshëm, tërë që tha e që shkrua për ty, qysh se doli lajmi, që këtë herë t'i ike për gjithnjë. Po sa të pas kanë dashur e të pas kanë admiruar mor buri dheut. Po dhe ata që se lanë shkop ndën rrota pa të vënë, dhe gurë në kuriz pa të hedhur, me zi që pas këshim pritur, të ta tregonin dashurin e adhurimin, sa po ta merrin vesh, që nuk do t'i hapësh më sytë. More deri dhe ata që të kallën burg, duke të akuzuar si vjedhës, dhe që erdhën të vrasin në zyrë, duke të mallkuar si vrasës, e që të lëshuan mbi fytyrë për vite e vite tëra me radhë, tërë të zezat e gjuhës shqipe, veç ta shije se si ti kanë qëndisur, aq bukur, fjalët e admiratës tyre. Plasja më vjen, që si jemi do të sonte për një darkë që s'do kishte të paguar. Po ndërkohë, në vend se të qeshja ca me ty sonte, mua më duhet të rendis fjalët e një lamtumire, të cilën, të them drejtën, nuk e imagjinova do të fare hiç, as pasi miku ynë Solis më shkroi me keqardhje të madhe se kishe hyrë në një koma irreversibile. Mendova të qast vetëm gruan tënde të paepur, Gjojin, që do të vazhdonte të rrinte te koka edhe për kush e di sa vjet të tjerë, si një roje besnike e gjumit tënd pambarimt. Por të betohem, asfare nuk të mendova ty, as se si jo, të shtrirë në një arkmort, për të ikur me të vërtet nga kjo jetë, të cilën e deshe dhe jetove, duke ja marrë sa mundet të tëra orët e voglat natës, e duke ja pirë gotat e fatit me fund, ashtu si vinin, dhe duke ja tymosur kapituit me poat ëndje, qoftë kur ngjiteshen maj, e qoftë kur preke fundin,